Ja, duhet shtohet kështu, se kur thojmë, a ka qka pështetin Kurti, kjo nën kupton që ka bo diçka të mirë Kurti, sepse e qkapi pej prontos. Mirë po prit, nëse ish nalë me qaq, letë mund të themi që kish bo diçka të mirë. Po, kjo ka shku në të njëjtën kohë me kapjen për veti. Njerës e vetë, po i instalon ato dhe tyra? Kapja që është të bo Albin Kurti, e shtetit, është kapje që ka me konë halama rrezikshme, halama problematike, halama totalizuese, se sa që ka qenë. Albin Kurti është të bo hapur kapjen e shtetit, aja s'nuk është të mshef. Në rast se... Aja është të dalë me thonë unë...